Ka një mungesë përgatitje dhe vetë listat e sigurta, ku janë futur thuajse të gjitha figurat prominente të PD-së. Që mund të merrnin vota duke qenë lista. Tregon se PD-ja po luan në mbrojtje. Dhe fakti që po luan në mbrojtje këtë e kupton çdo votues gri. Sot të votosh për PS, miku im, nuk është të votosh për gabimet e saj. Sot duhet të votosh për një zgjidhje në mungesë të zgjidhjeve të tjera. Pas zgjedhjeve të 11 majit këtu do vijnë gjithë drejtuesit e BE-së. E imagjinoni ju një dramë të humbur dhe një person që është non grata në dy shtete do thotë kryeministri i ardhshëm jam unë. E gjitha kjo është një kosto. Dhe nëse dikush do të bëjë koston dhe balancën, duhet ta kuptojë se sa do, sa do probleme të kemi ne, sa do numër socialistësh të jenë sot në burg, shkuarja te kutia e votimit, votimi për Partinë Socialiste, nuk është një gjetje momentale e Bufit, e Ramës, e Brekusheve, e çorapeve të kuqe, është një zgjedhje pragmatiste, siç e ka thënë një gazetar italian i së djathtës, kur e pyetën a do shkosh të votosh dhe ku komunistët me demokristianët ishin pothuajse tha do shkoj te kutia e votimit. Do mbyll hundët dhe do votoj. Mos e bëj Indro Montanelli? Më duket ai. Se nuk jam i sigurt. Më duket ai. Po më duket se ai. Po. Dhe unë mendoj se shumë të pakënaqur, shumë njerëz të grisë, shumë njerëz që duhet t'i duhet t'i japin një mesazh opozitës që ju duhet ndryshoni, nuk duhet ta vazhdoni më këtë rrugë, nuk vazhdohet më kështu. Duhet shkojnë dhe të votojnë për PS-n për shumë arsye. Për shumë arsye. Edhe pse kanë ikur 1 milion shqiptar? Miku im. Shqiptarë kanë ikur, do të ikin. Por ajo që po ndodh me diasporën shqiptare është një gjë të cilën ne nuk duhet ta shikojmë largimin vetëm si një aspekt negativ social të shoqërisë sonë. Ne jemi një shoqëri që duam maksimumin. Ne jemi tani duke kapur pikat kryesore të globit, Londrën, Brukselin, New Yorkun. Më erdhi një ish senator miku im, më tha: "Pandeli, në New York nuk ka më pica italiane. I kanë të gjithë shqiptarët." Senator thëk. Ish senator që babain e ka pasur senator, nga burrat më të mençur që kam takuar. O më kanë vënë Manhattan, Manhattan jam çuditur. Shikojmë largimin e njerëzve, jo si një thjesht si një fatkeqësi, po ajo ka problemet e veta. Por duhet ta shikojmë dhe si një bekim, në një moment të dytë do të kthehen. Do kthehen? Do kthehen, sepse Shqipëria pas 11 maj do vendoset në këmishën e forcës. Djali juaj studion jashtë? Ka punuar rreth 9 deri në 10 vjet në Kombet e Bashkuara me aplikimet e veta. Po? Tani për shkak edhe se është fejuar, po kthehet në Shqipëri. Në Shqipëri? Po. Ah, po kthehet në Shqipëri djali? Po. Po pse sa vjeç është djali juaj, zoti? 29. Ça thua mo? Po. Unë thosha, do thënë, kur ishit kryeministri ishte aq i vogël që ne mundoheshim të kapnim një foto, një cep, një kështu aty te zyra juaj. Ja që jeta ikën si tren shpejt. Tren shpejt. 29 vjeç djali? Po. Mashallah, më bëhet shumë qefi. Për çfarë ka studiuar? Tani ai po aplikon për doktoraturë për inteligjencën artificiale. Uh, Marka Rama aty në stafin e vetë, se ai ka qef këtë. Ti vendos, unë këtë po e them, në qoftë se do ishte, do t'ja bëja një telefonat Ramës, po nuk e kam. Ai do të çaj si gjithë bashkëmoshatarët e vet. Dardhën pemë, do me thënë. Do të çaj sipas të gjithë rregullave. Tani jemi në fund, zoti Majko, ju e përmendët zotin Veliaj, e pas keni futur ju në Partinë Socialiste, po mendoni se karriera politike e tij mbaroi? Nuk duhet ta jap këtë përgjigje. Është hera e parë në gjithë karrierën tuaj politike që artikuloni që nuk duhet ta jap këtë përgjigje. Po dhe për kushtet dhe për rrethanat. Të vjen keq? Po pikërisht se më vjen keq. Sa e ka fëmijën sot? Unë ju thashë që i kam 29. Sa e ka Erion Veliaj? 5 vjeç. A mendoni se përveç asaj që ka SPAK-u, e kanë sulmuar edhe nga brenda Partisë Socialiste zotin Veliaj që të jetë aty? Kjo pastaj është për librat e tua të ardhshëm që do të shkruash për Partinë Socialiste dhe politikën shqiptare. Ne tani jemi në fushatë. A, e kuptova. Këtu. Dhe diskutojmë, shikoj pak, diskutojmë numrin 5. Numrin 5. Unë po e mendoj. Unë po e mendoj. Atëherë intervista ime s'po s'ka qenë aq e kot. Dhe e fundit fare në SPAK dhe në qeli është edhe bashkëpunëtori juaj dhe miku juaj i dikurshëm Ilir Meta. Po. E para një si e përjetuat momentin që arrestuan? Shumë keq. Po ç'ishte ajo, si mund të arrestohet presidenti dhe kryeministri ashtu? Mos më pyet. Jo, të pyes sepse kisha Shefqet Muçin, ministrin e Drejtësisë të vjetër në 91 92, dy fjalë tha, i turpshëm dhe i frikshëm. Po. Pajtoheni me këtë? I frikshëm, po. I turpshëm. Është duhet të gjej një fjalë më shumë se sa kjo. Por ë ë sot Ilir Meta është pasojë edhe e vendimeve të tij. Te kjo që po ndodh. Kur ishte president e keni fjalën? Jo, në në vazhdim. Por tek unë Ilir Meta Mbetet Ilir Meta i Fresh-it, i Forumit të Rinisë Socialiste. Kur e patë që dhe për dijeninë tuaj ne Mund të kemi vite, vite pa pa folur me njëri tjetrin. Pa folur? Po, pa folur. S'na ka rastisur të Jo, edhe mund të ketë rastisur, po. Me Monikën kam kam folur se ishim bashkë në në Washington dhe nëse do më pyesni, është është ka një ndarje miku im në në gjithë këtë histori. Ju dhëmbi dhe divorci i tyre? Ka një ngjarje, ka gjëra të cilat ti duhet t'i ndjesh si si njeri dhe ky është shpesh edhe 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 mërzia që kam brenda vetes, sepse ka gjëra që unë duhet t'i ndjej si njeri dhe ka gjëra që unë nuk duhet t'i ndjej si politikan. Mirëpo ja që ato të ngatërrohen të shkretat dhe ti duhet të pohosh mbi të gjitha që je ky që je. Jo, momentin kur e patë që po arrestohej, a ju kujtua momenti që Ilir Meta ju tradhtoi kur ishte zëvendëskryeministër? Kam qëlluar me drejtues të policisë. Ma kanë thënë që është e xhiruar. Sepse unë kam qenë shumë i ashpër. Unë kam reaguar për arrestimin e Sali Berishës, kur Ilir Meta ka qenë kryeministër. Në vitin 2002. Që falë, falë eksperiencës dhe profesionalizmit të rojeve të gardës së Sali Berishës, aty nuk ka ndodhur incident dhe do të ishte një incident që do ndodhte më 28 nëntor. Do përkujtohej në çdo 28 nëntor. E mbaj mend shumë. Unë kam qenë duke duke festuar me shqiptarë në Janinë, 28 nëntori. 28 nëntori. Dhe kur më kanë marrë në telefon, kam udhëtuar gjithë natën, kam ardhur në Shqipëri dhe kam dhënë konferencë shtypi me 2-3 me 2-3 me 2-3 media për ta kundërshtuar atë 28 nëntor vitit 2000. Kam folur edhe me ministrin e e brendshëm të asaj kohe, Ilir Gjonin. Po, ka qenë Ilir Gjoni. Duke qenë se kisha pasur shef të kabinetit kur isha kryeministër dhe i thashë Ilir, duhet të shkosh urgjent në Këshilla ime është të shkosh në Komisionin e Mbrojtjes dhe të raportosh lidhur me këtë ngjarje se është ngjarje e e e, e tmerrshme. Po me zotin Meta? Kam folur me drejtues të policisë, më thanë që kërkesa ka qenë që të kalojë në makinë të policisë ose dikush të vendosej pas makinës dhe të shkonin në drejtim të komisariatit. Sipas tyre, reagimi i tij ka qenë shumë emotiv dhe pastaj gjithçka është personalizuar. Por megjithatë, megjithatë, rezerva ime ishte pse në atë vend, pse jo në një mënyrë tjetër dhe në fund fare çfarëdo, se karakterin e Ilirit ne e njohim të dy. Duhet të gjesh një mënyrë më më e qetë për të për të realizuar. Pastaj unë njoh dhe detaje të tjera, të cilat nuk mund t'i t'i shpreh këtu. Sepse jemi në fushatë, miku im. Jo, e kisha këtu, ju, ju kujtua, e kuptoj. Sepse jemi në fushatë, miku im, dhe unë jam në listën e hapur të partisë ku kam aderuar që fëmijë, kurse Iliri, ish shoku im i rinisë, sot kandidon për Partinë Demokratike. Keni bërë dhe ju socialistët aleancë me Partinë Demokratike. S'ka bërë vetëm Ilir Meta. Në 2017-ën bashkë ishit. Dua ta mbyll këtë koment duke thënë se që nga data 1 prill, kur Partia Socialiste firmosi marrëveshjen me LSI, LSI? Unë nuk ha më ngjal. Nuk ha më ngjal? Po. Po ça ha? Peshk. Po ha peshk se nuk e kam neveri atë atë atë. Do të ke qenë kundër marrëveshjes me Ilir Metën. Kam qenë pro në 2009-ën. Dhe mendoja që Ilir Meta nuk duhej të po këtë mendoja si njeri, jo si politikan. Jo, mendoja që për Ilir Metën Sali Berisha ka, siç e thonë në veri, ka shti pushkë. në 21 janar dhe janë vrarë katër veta. Ka shti pushkë Saliu, por arsyeja nuk ishte Saliu. Ilir Meta. Dhe Ilir Meta nuk duhet ta linte në asnjë rast. Sali Berisha. Nëse unë do isha në vendin e tij. Kurrë. Jo, problemi është që nuk bëhen me if ato punë. Ë, po ka ca rregulla, miku im, që ai burri ia tha Enver Hoxhës kako burri me u turpru. Ai 98 vjeçar, ai nga Kukësi. Eksakt, nga Tropoja mos gaboj. Nga Tropoja. Po. Nga Tropoja. Mm -hmm. Kur ka vajtë në Dragobin, mos gaboj? Mos gaboj. Kur vajti Enver Hoxha në Dragobin. Zoti Majko, unë të falenderoj shumë, jam shumë i kënaqur tani në fund, se në fillim nisi pak kështu andamento lento, e mban mend atë këngën andamento lento? Shkën çon si ka kuptova. Por jam shumë i kënaqur. Votën time po e mendoj, nuk po të premtoj gjë, nuk më kërkuat në këtë formë, se ju e, e kishit përjashtuar, po unë po e mendoj për disa, e di për çfarë, jo si anëtar i Partisë Socialiste, por për qëndrimin tuaj ndaj Kosovës dhe UÇK-së. Domethënë më emocionuat për ato fjalë aq të mira që keni thënë për Hashim Thaçin, për Kosovën dhe kur unë në memorie kujtoj kontributin tuaj si kryeministër në vitin 99. Ajo është gjëja më e bukur që keni bërë në karrierë. Çfarë do të bëni ju? Domethënë atë do keni yllin polar të karrierës tuaj si politikan. Kam bërë detyrën miku im. Ose siç thuhet, siç e ka thënë dikush, jo unë, duaje vendin tënd, edhe kur të vret. Që tani përkthehet duaje vendin tënd dhe do ta dua vendin tim edhe nëse nuk do votoj. Jo, edhe Esat Pashë Toptani kështu thoshte, i kam bërë detyrën. Mos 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 na dil në atë lagje. E po e mos na dil në atë. Jo, po ta thash mirë këtë se ke bërë detyrën, po edhe ai kështu thoshte, kam bërë detyrën. E xhepit. 2 milion dollar shkruante Mitat Frashëri, që harxhonte vetëm për të dashurën e vet në Paris. E lëmë kaq. Zoti Majko, të falenderoj shumë dhe të uroj suksese në fushatë dhe në 11 maj. Faleminderit juve. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni për sot nga unë Roland Qafoku, mirupafshim.